15 milion, kam lonu lek. I kishe kesh, apo jo, shite diçka? Jo, kam shite shpijat. Shite shpijat ekzistuese? E kam lonë këtë firma. Për ta kuptuar firma. Pak edhe brezi i sotëm, se kemi dëgjuar shumë, qëfar ndodhte në firmat piramidale? Qëfar ju tha që u gënyet? Unë du më lidhë që njëzit, edhe shqip në thoshin që shqip një të shesi shpijat, se do bëjmë lekët. Shtohen lekët. Do bëjmë dhomë në guzhin, thosha, unë kisha shpin 4-5, kisha thuj gjunin, isha malë qip. Edhe do meja shpin 4-par. Për e shesh shpijat, thash, për bëjmë shpin 4-par. Se më nuk hetë që adot. Kur një futa lekët e firma tunë, falë më në tunë firma për dhjatë. Morë muajnë e parë? Asë mura, asë i gjosë mura. Asë i mura, asë i mura. Po nuk meni se sa më shumë t'i linje, a që më shumë merje, e për t'in edhe këta, na një që të do marë më shumë. Por edhe problemi, ata që nuk muarë në asë njerë, ata dhe humbën sa s'kish ku dhinde me. Unë i shita shpijet në vitin 1996. Shita shpijet. I shita shpijet 96. E 96, 97, falimentun firmat. I para fundit. Gatë 2-3 mujë kësho, falimentun firmat. Falimentun, për 3 mujë falimentun. Edhe mund kisha për ta morë në vjetor, kistin e parë. Se e lash, për 3 mujë nuk e mora. Më dojgjën gjithë legët e shpisë. U bona si budolaj që e më bonona me kancër. Ta shi kam arritë kancër, se më smuna shumë keqë. U bona keqë. U bona me kancër në trukë të shi. Nuk kemi më legë më pagu. Asë i kukur legë nuk kom nëna jote. Vrasë vetën, si u bo puna me vrasë vetën.